Ori ori di da ya, i di te boda, de delícia, i di te boda. Mos më lëni se pa nik neva të përlesh. Du me protestu. Et aty. Du me protestu. A shefër zëtri, e në kafë të pylli du me protestu kundaj Tiranës. A shefër ti. Si. Du me protestu, thash. Prit e luftër ti, prit se kena ko me protestu. Ti se halas jelë shpënda paret e mitingut parër ti. Si. Kena 8 vjetë ko me protestu në pozitër ti. Ke ko sa dushër ti. Qa fumër burë? Por si që tu, por burë, po, por dhe. Si. Por që tu e ke ti Romën 8 vjetër ti. Kur se i lirë meta ka pëtësit në pension e në muë në të jërë ti. Sila ka të ndisë si kështu arti, o e luftër. Or ti shok, unë nuk du me protestu për ato, du me protestu për... Or, ti shok, e di or ti shok, për që të me protestuar ti. Se ka cof Luani Kofit zëdëgjik, i ke zë i venin, se e ke venin e hapër ti. Shko, si. Mas të... Apo, ke frikë se nuk keme qërë me ushqiftu. O, ti më mosh ligat mu, se unë për atë punë kam bach bish am shor pornostarin, që vlesa për 7 tigre e 3 Luana bash. O, se e bash i jetë mu. Po du me protestu për lullë bashën, se më ka hikë kleshi për lesh. Për qitë zoti fajt, e dreq, si. Kusht po një magjitë e me protestu për lullushin ti? O, e ku më ze magjia, mu së më ze korendi o burri dhe u, të më ze magjia. Po disha duke pira kimi qik zazic me Arbenur Istanin, edhe ati hiku truli komplet, nuk e kuptoj, e da shatemi kantare. E në të fundi dur? E, të me kishte futur duare të ku ma gjenë. Po e di që më tha, piku të runim. Ta vla. Jo, më zjedh sekretari për gjithë shumë i për dësta. Qovë se ti e zjedh sekretari për gjithë shumë i për dësta, thash, unë i bje të je më bujar një shani pa mustache. Dhe. Që të bje më shenë të jërë ti? Bujar një shani pa mustache. Kur që ke rrujt e luze? Si. Pa që të thonë e ti, po më përdo ka pas zjedhe transparente, të udheqve nga lulufi. Qanë thuti mu qanë zjedhe transparente o burri dheut, po dhe i që lullushit thjesht ka qenë sa me hapë zarfin që i dërgoj sala, je budalatja për qa je? Po shkart si të zoti fatër, se ato janë zjedhë koka si kanë në tribunë për dë, rëpë si kanë maruja shtetit, rëpë mi integritet, rëpë mi gjutë huja, rëpë mi shkollat nalta, rëpë si janë të emancipumë, rëpë mi gjithat mire të ti, jo këtëm katër ti. Si puna ime për ti. I shikon e ti, ose ku Edha vetësat. Po që do tjeti, ko sirë ty tjeti? Po kam se beber ti, kam se beber, u nëni në i... Qyqa, qo kërë? I, shi që kjo kjo... Ku shë kjo ti? Që kjo bukurosh e ti. Që bukurosh e ti? Në mërën telefonit e mojti? Po që nëmë telefonit sa ajti, për që kjo ty e ti? Shumë e bukur. Po ku shë e bukur kjo ti? Po këtë me po me pizku zhepri, të sof zhepri e ti, që të tonë e ti? Që e të thotit? Qa falin? Po ti e inasire, inasire. Inasire vetër. Inasire vetër, dhe. Që ka ardër ti? Ku shtiri ty e ti? Po kam se bepi ti. Qa se bepi ke? Apo t'ka pjell lopa? Të më dhe paske se bepin. Po e ti, po e kam e të lasë kjo. Na në loku. Si. E kam e të lasë bepi sa se për ne kam madhër ti. Po qa se bepi ke ti? Më ka zgjedh mu. Ja, këtu që qështë ti. Po. Më ka zgjedh drejtorë ke apartamenti për dësë aty. Apartamenti për dësë aty? Po e ti. U, qa apartamenti ke për dësë aty aty? Po të apartamenti si nda u lulushi pra. Qa apartamenti shka për dësë lulushi aty? Po u ka për të bëa të punë si grinda dumja. Si e në boza, si e në si e i malatizi, ato punë. Je po, shef departamenti ke për dësë aty aty? Po, po e ti, po. Në ma loku dëreqin, që e të dësë aty aty? Qyqa! Po ti e i nësirë, i nësitë. Po i nësirë, vetë e ti. Po që e ti? Po që të kanë bëhet për departamentit e ndërzimit artificial, për që të kanë bëhet? Ta mëmë. Ishe posti mirë për muki, për kështë se malatizit. Ti që më ka dhënë mu? Po ti. Unë do drejtoj departamentin e stabilitetit makroekonomik, njëkosisht domen dhe personalisht me integrimin e pasores dhe paskuqanit. Për që e ti? Po a ka kjo e ti, a ka kjo e ti. Mua! Ka kjo? Më raftë pika mua dhe batit! O të rafti shala, o zëtë! Të rafti shala, o zëtë! Vendore që i këzotim i ty se... Amin i shala! Po që jeti për tërti, për ti e për tinglar, për kusht ka morë, ty ke për dëja për shetë punë, ti për më shkoj e saj! Qa universiteti ka apti, o ma lok dreqi, qa universiteti ka apti? Kamarune të akademinë, a e muzikës kamarune ti. Si! Po që muzike për shifte lirë, pa duke të bukur këtë e? Po ti e ma lokë, ti e mësu veç me...
Po çe çelë ti më thua me uke me arusha ti më pyll duket e bukur kjo ti. O dish ti tingull çka atër ti. Si kam rrugullu me orkestrën. Orkestra, maestro, lutem atë atë la maggiore që dash pasaj, çfarë? Ai është, më i priti. Gjoti. Et keq vllai. A ma men kur sjem pushtet? Ishi mirë si me sjen mret. Sa e dhimshme opozita. I ku jozi erdi grida. Po di mo ku me zon ven. Së shpëtëja si ka qen. Njeke që prunirit vani. Sot poj numërori tani. Ku ka si pëtëja. Ku ka si pëtëja. Ku ka si pëtëja. No ku. Ku ka si pëtëja. Ku ka si pëtëja. Kukasi pëtëja.